Bashkëshorti im vjen çdo javë, paraqitet në gjyq, nuk shtyhet për Aleksandrin, nuk e di për çfarë arsye shtyhet. Ndaj un kam një kërkesë, do i lutesha shumë gjykatës së apelit të më ndihmonte, të shikonte çështjen, të më ndihmoj, të shikojnë ato dosjet, vërtetojnë pafajsinë e burrit tim. Kërkoj vetëm drejtsinë, sepse nuk kam mund. Janë 2 vjet që jemi në apel edhe shtyhen. 2 vjet që po presim sot nesër pas nesër. A jeni vënë ju në dijeni për këtë arsye deri tani sa? Deri tani mungojnë avokatët, nuk vijnë avokatët, vetëm këtë kam, deri këtë kam marrë vesh asgjë tjetër më shumë. Proces avokati juaj? Avokati jon jo, me sa kam informacion jo. Arben, të lutem, mund të vish pak? Hajde pak. Po është momenti të ta dim pse është ky. Për çfarë është ky procesi ditën e sotme? Mungesë mbrojtësve të caktuar kryesisht nga gjykata për disa pande. Po ju veç çfarë kërkesë keni bërë për Aleksandër Murataj? Në ditën e sotme kur shihet gjykata nuk bëm kërkesë, po në çdo seancë kemi bërë kërkesë si sa i përket masës së sigurimit, ashtu edhe veçimit çështjes së gjykimit të rast. Sa i përket gjykimit veç masës së çështjes, cili është argumenti që ka dhënë gjykata për të mos e ndarë këtë proces? Po argumenti i gjykatës është që nuk është rasti për të ndarë çështje, megjithatë ne shpojmë që është rasti për të gjykuar shtetasin Murataj për të dhënë fund ti kalvari gjyqësor prej më se 100 seancash të gjykatë në apelit. Faleminderit. Zonja Murataj, avokati juaj ka qenë kur zgjuar as këtë pjesë. Atë më thoni edhe një herë për sa kohë shtyhet ky proces dhe për 2 vjetësh, prej 2 vjetësh. Nuk vin avokatët. Kjo është më zgjon mua si përgjigje. Ndoshta gaboj, po më kanë thënë që avokatët nuk paraqiten disa. Avokati jon nuk ka munguar, Aleksandri nuk mungon në çdo seancë gjyqësore. Ndaj unë kërkoj si një nënë e një fëmie 7 vjeçare, kërkoj drejtsinë bashkëshortit tim. Sepse është i pafajshëm dhe përderisa dal para ju gjithve këtu, do të thotë që kam fakte, nuk dal kot ashtu në ajër dhe them që bashkëshorti im është i pafajshëm. Kam bindje, kam fakte që Aleksandër Murataj është i pafajshëm. Pafajsina apo pafajsinë duhet ta shpall gjykata, po në shpall gjykata. Çfarë konkretisht kërkoni nga gjykata apelit? Nga gjykata apelit kërkoj drejtësi. Të hapen çështjet, shikohet drejtësia dhe fakte që Aleksandër Murataj është i pafajshëm. Vetëm këtë kërkoj gjykatës së apelit. Bile doja të theja edhe diçka. Në shkallën e parë të apelit, Aleksandër Murataj është dënuar me 24 vite burg, ku vetë prokurori Enet Nakuçi më thot që nuk ka marrë, jo mua, thot në sallën e gjyqit e kam të ngjizuar, thot që nuk ka marrë pjesë në grabitje. Mund ta dëgjoni pak? Enet Nakuçi. Kaj, sepse është shumë e zgjatur, thjesht doja të fragmentin ku zoti prokuror Enet Nakuçi thotë që Aleksandër Murataj nuk ka marrë pjesë në grabitje, nga ana tjetër jep 24 vite burg, është për krajën mbas krimi se e quajnë krim se shkoi tek shtëpia vllajit. Vetëm për këtë arsye merr 24 vite burg dhe nuk merret parasysh deklarata e dentistit, videot, audiot që të gjitha gjykata i ka. Nuk e marrin parasysh edhe deklaratën e dentistit nga ora 11 deri në orën 1:30 Aleksandri ka qenë në operim në ofull. Nga aty ka kaluar tek puna. Pse nuk merren për bazë? Pse nuk del drejtësia? Pse duhet bëj burg burrim për 4 vjet? Nuk e kuptoj. Pse duhet bëj burg për 4 vitesh burrim edhe të ri këtu? Ai ka bërë mbrojtje avokati? Avokati ka bërë mbrojtje? Unë zgjodha të flas para mediave, por kjo është pyetje sakt. Kam 4 vite që pres drejtsinë dhe nuk kam fol. Plus që nuk kam qenë mirë në gjendje psikologjike, jo pse sot jam, nuk jam as sot, por kemi pas humbje, siç është kuptuar, edhe të nënës tim edhe të pjesëtarëve të familjes bashkëshortit tim, nuk ishte e lehtë për ne dhe nuk kam pas mundësi dalë nëpër media. Tani që vërtet litari ka ardhur aty ku nuk mban më, nuk po duroj dot më, e vetmja gjë që më ka ngel dhe kam thënë dhe dua ta sqaroj këtë pjesë, kam thënë që nëse nuk më vë drejtësia, vetmja mundësi që më ka mbetur është që unë me vajzën time vërtet vetë flijohemi se nuk kam rrugë zgjidhje tjetër, nuk mundem dot ta përballoj. Jam e vetmja. Vetë flijohem ose ti jepet zgjidhja, drejtësia të shkojë në vend, ose nuk kemi rrugë zgjidhje tjetër. Ai brenda është në gjendje shumë të keqe psikologjike, humbi vllajin, humbi babain dhe po bën burr kot. Të thosh të bësh burr kot, kjo është shumë e vështirë. Dhe unë flas me fakte
Unë ju ftoj edhe në shpinë time që mund t'i shikoni dosjet dhe faktet, si ka në dispozicion dhe gjykata, por nuk duan t'i marrin për bazë, nuk e kuptoj, nuk e di pse. Nuk e kuptoj, absolutisht. Nuk kam asnjë lloj dyshimi dhe nuk po e kuptoj. Ndaj sot këtu jam, dhe thash edhe rithem, si një qytetare shqiptare, si nënë e një fëmije 7 vjeçare që po i kalojmë çdo situatë vetme, po punoj e vetme, po mundohem e vetme, kërkoj drejtsinë të paktën nga gjykata apelit. Se çash u bën shkallën e parë mbaroi. Tani nga gjykata apelit të hapen dosjet, shikohet pafajësia e Aleksandrit, merren përbas këto që un thash deri pak më parë, vetëm të kërkoj drejtsinë. A ka drejtësi e grabitja Erina Sit? Urdhë? A ka drejtësi e grabitja Erina? Nuk e di, a ka drejtësi, nuk jam marrë me grabitjen Erina Sit, e di që bashkëshorti im ka qenë non-stop me mua, e di që ka qenë te dentisti, për gjërat e tjera nuk di dhe nuk mund të flas për. Do na jeni ankuar për zvarrimin e procesit tani. Po, dhe çfarë përgjigje keni marrë prej tyre? Unë ka qenë koha Covidit, kemi shkruajtur me email, i kam në telefonin tim. I kam mund t'i nxjerrësh me foto dhe më kanë thënë që nuk mund të ndihmojmë sepse nuk varet gjykata e krimeve të rënda nga ne. Është e pambarur. Ti ke kërkuar ndihmë? Po ja, tani t'i nxjerri vajza që ti them tamam me emra. Është zonja Tilda, më duket Gjoni, ata shikojmë tamam këtu që mos të gaboj. Mos gaboj se nuk dua të gaboj në emra, se e di që del direkt e pastaj. Janë urdhë, ja ku i kam. Ja dhe për kamera që ta shikojnë dhe më kanë thënë që nuk mundem sepse nuk varet nga ne. Në çdo institucion, në çdo zyrë që kam shku, kam kërku majtë sa unë kam pas mundësi. Në çdo zyrë që unë kam shku, kam thënë nuk varet nga ne. E vetëmja mundësi që gjeta është dalë para kamerave këtu dhe ti kërkoj gjykatës të apelit më ndihmoj. Vetëm me drejtsinë, nuk dua asgjë tjetër të më ndihmoj të nxjerri burrin se kështu. Të shikoj drejtsinë dhe të shikoj faktet që vërtetojnë që është i pafajshëm, se fakti më i madh është kjo, që vetë prokurori thotë që nuk ka marrë pjesë në grabitje, nga ana tjetër 24 vite burr. Kjo nuk qëndron. Nuk s'ka sens që të qëndrojë. Nga mënyra si po zhvillohen gjërat, duket se procesi do zgjasë edhe po shumë kozon. Çfarë pas do të ndërmerrni juve? E thash, unë gjatë gjithë kohës do jem me televizionet, do ngrej zërin, do bërtas, nuk e di se çfarë mund të bëj tjetër. Nuk jam gjendje tani të flas, po psikologjia ime çdo gjë ka marr fund, nuk po duroj dot më kalë, ditari deri aty ku nuk mban më. Është e tmerrshme të bësh burg për 4 viteve kot dhe të kesh fakte që je i pafajshëm. Kjo është e tmerrshme. Besoj se kam duruar shumë. Faleminderit. Ju faleminderit juve. Faleminderit shumë.